Pra vëllezër të ndershëm, lejimi i publikimit të mëkateve dhe gjunave në ummet dhe shfaqja e tyre është ndëshkim prej anës Allahut Azza wa Jall që Allahu ndëshkon mbar njerëzimin. Pa transmeton Abdullah ibn Omeri, i cili thot, pejgamberi Allahut na këshilloi, na u drejtu neve muhaxhirëve së pari, për çka se ishte me prejardhje pejgamberi Allahut nga Mekke dhe ju drejtua atinve, pastaj kjo vlen dhe për ensarat dhe gjithë ummet. Që tha pejgamberi Allahut, o ju muhaxhir, 5 çështje nëse i përjetoni mjerit ju. E para prej atin, nëse shfaqet zinaja, imoralitetin mesin e një populli. Thot pejgamberi Allahut, nëse shfaqet mëkati, gjunaj, zinas mesin e o popullit, Allahu Azza wa Jall ndëshkon ato ummet me një ndëshkim që stërgjishët e tyre nuk kanë ditë për atë sëmundje të cilën do të përjetojnë ato. Sëmundje të cilët shfaqen në leje të ndershëm, të vazhdueshme, të një pas njëshme, është pasojë e gjunajt dhe mëkatit. Çfarë kanë ditë baballarët tonë në leje të ndershëm për sidën? Çfarë kanë ditë ata? Për sëmundje të lloj-llojshme që shfaqen, kjo nuk është vetëm rezultat i shfaqjes së mëkateve, gjunave dhe mëkamje normave të Allahut Azza wa Jall. Pa atë thot, përderisa shfaqen në mesin e ummetit, Allahu i përfshin me atë sëmundje mbar njerëzimin. Dhe kjo epidemi nuk është rezultat diçka tjetër, vetëm rezultat i mëkateve, në veçanti i kamatës dhe zinos. Që thot Abdullah ibn Abbas, nëse një ummet ja lejon vetës e tyre zinon dhe kamatën, ja ka leju Allahu që Allahu Azza wa Jall ti hakmirët atyre. Ja ka leju Allahu Azza wa Jall që ti hakmirët atyre. Ndërtimi moteleve të ndryshme, të një pas njëshme, ato vëllezër të ndershëm nuk ndërtohen për të huajt. Ato ndërtohet për mëkatet e këtij ummetit. Pa atë heshtja vëllezër të ndershme e jonë, ndaj atyre ndëshkim i mbar njerëzimin me mbar ummetit. Pa atë pejgamberi Allahu thot, Allahu do të ndëshkon atë ummet me sëmundje se së ngjishët e tyre si kanë përjetu.